Përshëndetje, mirë se vini në video tutorialet e faqes Youth Online Work. Do të vazhdojmë me instrumentet e Photoshopit, duke u përqendruar tek instrumenti që këtu është numri 2, Retangular Marquee Tool. Pra, këto janë format e selektimit dhe po të klikojmë, pra në këtë trekëndshën e vogël që ndodhet këtu, do dalin format e selektimit, të cilët janë drejtkëndshë ose katror nëse ruajmë parametrat, eliptik, pra në formë eklipsi ose rrethi, dhe një formë tjetër do të ishte një vizë dhe forma tjetër është një kolon. Le të shohim një për një këto funksione. Pra klikojmë tek e para, e cila është pra një formë drejtkëndshë. Atëherë shkojmë dhe klikojmë, pasi kemi klikuar në komandë, klikojmë brenda fotografisë me mouse dhe e mbajmë të shtypur dhe ndërkohë mund të bëjmë një formë të një drejtkëndshi apo të një katrori, më saktë drejtkëndësh, sepse do të jetë vështirë për ta bërë katrorin, sepse nuk mund me dorë të lirë nuk mund të ruajmë dot parametrat. Pra kjo është një nga format që ne mund të zgjedhim dhe siç kemi parë më përpara, duke parë se si mund ta zhvendosim, pra shohim që kemi selektuar dhe kemi zhvendosur në formë drejtkëndëshi një pjesë të fotografisë. Duke klikuar CTRL-Z e rikthejmë në gjendjen e mëparshme dhe më pas CTRL-D bëjmë deselektimin. Është e rëndësishme që të shohim në këtë instrument se nëse ne sërish klikojmë dhe bëjmë po të njëjtin aksion, por këtë radhë mbajmë shtypur në tastier Shift, atëherë do të shohim që lëvizja që bëjmë brenda fotografisë, pra katërkëndëshi të cilin ne selektojmë, lëviz në mënyrë harmonike, pra duke mbajtur shtypur tastin Shift dhe duke lëvizur mausin, atëherë brinjët e këtij katërkëndëshi janë në proporcion, pra ne kemi një katror, nëse do të zgjerohemi më tej, nuk shkojmë dot sepse ruan parametrat, pra ruan formën e rregullt. Pra këtë gjë keni parasysh nëse lëvizim pa shtypur butonin Shift, do bëjmë një katror sipas dëshirës tonë në një formë të lirë, ndërsa nëse mbajmë shtypur butonin Shift të tastierës dhe ndërkohë lëvizim mausin pa hequr dorën nga butoni i majt i tij, atëherë ne përftojmë një katror perfekt. Vazhdojmë sërish dhe kthehemi pra me CTRL-D, heqim selektimin dhe vazhdojmë po tek i njëjti instrument dhe hapim duke klikuar me të djathtën elipsin, pra një formë eliptike ose rrethi. Dhe këtu vazhdon po e njëjta formë, pra mund të kemi këtë gjë në formë elipsi, bëjmë këtë lloj selektimi dhe e provojmë, pra me anë të zhvendosjes që pra provojmë funksionin që i kemi dhënë. Ndërkohë me CTRL-Z kthehemi mbrapsht dhe me CTRL-D heqim selektimin. Duke qenë se e kemi sërish në këtë rast rrethin të selektuar, provojmë të klikojmë tek Shift dhe në këtë mënyrë, pra duke tërhequr mausin, ne kemi proporcionet të një rrethi perfekt, pra dhe po u ilustrojmë pra në fotografi se si ne mund të lëvizim dhe si mund ta përdorim këtë element. Okej, sërish CTRL-Z për ta kthyer në vend dhe CTRL-D për të lëvizur pra selektimin. Ndërkohë, sërish vazhdojmë, klikojmë me të djathtën dhe kemi single row, pra një vizë. Le të themi ne mund të zgjedhim këtë pjesën këtu, për të marrë një vizë. Me sy të lirë është e vështirë që të duket sikur ne kemi selektuar diçka. Aty shihen vetëm kjo vizë, por nuk shihet nëse ne kemi selektuar diçka. Atëherë, duke shtypur CTRL dhe ndërkohë plusin në tastier, ne zmadhojmë fotografinë dhe nëse do e zmadhojmë shumë, okej, tani kemi dalë, po, nëse
e zmadhojmë dhe më tepër, atëherë ne do të shohim që brenda kësaj vize ka disa piksela, pra këtu janë piksela shumë të vegjël me ngjyrën e lëkurës, ndërsa këtu janë me ngjyrën e zezë të fustanit. Pra kjo tregon që në qoftë se ne do ta rrisim dhe më tepër, atëherë padyshim që do shohim diçka që është selektuar në mes të kësaj fotografie, pra si kjo pjesa këtu që është pjesa e mishit dhe pjesa tjetër, pjesa e fustanit, ose kjo pjesa këtu e ndërmjetme. Pra të gjitha këto gjëra ne na shërbejnë për të selektuar, edhe pse domethënë sipërfaqja këtu është shumë e vogël. Rikthejmë sërish duke shtypur CTRL dhe minus në tastier për ta kthyer në gjendjen fillestare. Ok, sërish CTRL-Z për të kthyer veprimet që kemi bërë dhe CTRL-D për të deselektuar, pra për të dalë, le të themi, nga funksioni të cilët i dham. Na ka mbetur dhe një funksion tjetër, shkojmë sërish po tek i njëjti instrument dhe zgjedhim këtë radhë kolonën. Kolona do të jetë diçka e ngjashme me vizën që ishim përpara, pra sërish CTRL+ për ta afruar dhe për të parë pikërisht edhe këtu të njëjtin funksion, pra CTRL-Z, pra që ne brenda kësaj linje mund të kemi selektuar dhe mund të vendosim një shëri çfarë do, ose mund ta heqim, ta spostojmë apo të lëvizim, ja të provojmë për shembull që ta spostojmë. Okej? Pra shikoni që duke e spostuar, nga këtu ne kemi bërë një linje, po të shkojmë pak mbrapsht me CTRL minus, zbulojmë që kemi selektuar diçka dhe kemi hedhur pra anash, këtu në vend që të ishte ngjyra e mishit, është ngjyra e fustanit, sepse e kemi lëvizur, e kemi spostuar majtas. Vazhdojmë sërish me CTRL minus që ta kthejmë pak a shumë fotografi në gjendjen e mëparshme, pastaj CTRL-Z, e cila na rikthen lëvizjen që kemi bërë më parë, dhe sërish CTRL-D për të deselektuar lëvizjen që kemi bërë. Pra në këtë mënyrë kemi shpjeguar instrumentin e dytë, pra format me të cilat ne mund të ndërhyjmë në një imazh apo në një fotografi.